Jo, të nderuar miq, faleminderit i dini tradhtit që i ngjan popullit ton. 45-ta, marveshja jon me Jugoslavët. Qa është është? Marveshja që kishim ne shqiptarët me Tituan me Jugoslavët, ishte që pas shlirimit nazifashist, Kosovat i kthehet vetës shtetit vetë ëmë Shqipërisë. Bravo të goftë. Për ndodhi e kundërta. Bujana ishte tradhia më e madhe që na ngjau neve shqiptarve. Vlosh. Na coptuan. Në ndan e na përqan dhe toka tona i aneksuan Serbisë më vonë. Na u vodh gjysma e zemrës. Një plagë që ndër sheku jeton. Dëshmi e vetme ishte Miladin Popovici, një komunist i denjë, i cili thoshte se Kosova i takon Shqipërisë, po i cili më vonë u likvidua. E, kush e vrov, Miladin Popovicin? Ua, Fatmir, pse po përzi e shkur s'ki lidhje, ky njeri desenet mire i shkollun, po? Miladin Popovicin, zotri Fatmir, e vrov, u të bëja. Shërbimi i sekret Jugoslav, se a i thoshte që Kosova duhet i kthej Shqipëris. Oh. E mbytën dëshmin. E sot, në gjani njëta kjo. Sot, palavrat e maskaraloqet e evropianë. Tinzare, Evropës tinzare, që ashtu? Që na futon në qërso kak me gënjeshtër nesër, do pranohet panvarsia, nuk të ndodhë kur. Që ashtu? Kështu që, zotëri Hashim, trupat e janë gati. Mas pari, në shpërjet që janë, në ke ndërua dhe në ke respektu. Unë zbashku me Fatmirën, jem të bënu ke drejtim, edhe trupat janë gati, diku një 3.000 trupa i kem, jem të pregaditën të mobilizum të këtërt në vetë. I kem trupat në Breshev, i kem Bujanovc, i kem Macedoni, Nulqin, edhe i kem Kosovë. Besojmë që për një 3 mujtë ditë, si mas planit që përshkon, pavarësin e bimë kësmet bizotit. Rënofshti, e sokollë atu në përmali. Rënofshti dhe ti për jetë. Kësha thonë, mos më gutme dhe jesë luftën që tash, se oftaft dimni. O, jo, me lonë pranverë. Jo, në pranverë, zotë një Fatmirë, se në nëntor, në Kruj, në ngriti flamurin në Skënderbeu. Në nëndor, në Vlorë, në ngriti flamurin në Ismaili Rebej Kemali. Në nëndor, dë ngrisim edhe ne flamurin në Prishtinë. Në nëndori është i shqiptarve. Rënofsh, kur nuk është, nuk e vonë, o, Fatmirë, që është me smenis, lu, kur përdo menis? A lomë një luftën, po, hajde na ti këshyrum që ta... Filxona të këshyru në falin, që li ka dole Filxona qëta? Po hajde me të këshyru, nështa këto shijet pavarësia ma mirë. Do shta ka këtu më shumë të vërteta se në grupin e unitetit, në? Mendoj, mendoj që këto pavarësia. Edhe unë.